Universiteti u Kshinotin e prezent dhe Universiteti Gaziantep në Turqi të hënën kanë arritur marrëveshje për bashkëpunim në fushat akademike. Marrëveshjen përkatëse kanë nënshkruar rektorët të dy universiteteve, Ram Vataj, rektori i Universitetit Prizrenit dhe Yavuz Çoskun, drejtori i Universitetit të Gaziantepit. Bashkë me rektorin Vataj në Turqi po qëndron edhe doktor Sener Yildirim, koordinator i programit në gjuhën turke në Universitetin e Prizrenit. Rektori Vataj ka falendëruar për mirëpritjen rektorin e këtij universiteti dhe ka vlerësuar lart arritjen e kësaj marrëveshje. Rektori Vataj ndërkaq ka mbajtur edhe një fjalim përshëndetës para mësuesve turk të Kosovës që po ndjekin një seminar në Turqi. Ai fillimisht është mbajtur në Universitetin e Prizrenit. Nga ana tjetër, rektori i Universitetit Gaziantep Dr. Yavuz Çoskun ka falendruar rektorin Vataj për vizitën dhe është zotuar se do të kujdesen për mbështetjen e Universitetit të Prizrenit në të gjitha suazat e mundësive të një përkujdesi sa më të mirë.